Si që dhe u përmend, jemi duke trajtuar një ligj i cili mbulon një çështje që është jashtëzakonisht e rëndësishme dhe e cila ka potencial njëkohësisht që të jetë shumë përfituese për vendin e Kosovës, si që në investimet e uja, por ka potencial të rrezikut lartë që edhe ta shkatrojnë ekonominë e Kosovës, po që se nuk rregullohen siç duhet dhe po që se synim primar i rregullimit të tyre nuk është interesi i Kosovës, po interesi i investitorëve të huaj. Dhe fatkeqësisht më duhet të konstatoj se duke lexuar këtë ligj për investimet e huaja, është vështirë të mos konstatohet që ky ligj në fakt flet vetëm për interesin, mbrojtjen dhe përfitimin e investimeve të huaja dhe në asnjë mënyrë nuk e trajton interesin e Kosovës, cili do të jetë ai. Dhe kam dronë që kjo nuk trajtohet për shkak se në politikën e qeverisë së Kosovës në fakt ky nocion nuk ekziston fare. Dhe kjo e bën pastaj edhe ligjin të jetë i tillë çfarë është. Këtu flitet për investimet e huaja, ndërkohë që është vështirë të kuptohet pse nuk kemi ligj të përgjithshëm për investimet, pra pse përjashtohen investimet vendore. Nëse këto privilegje do të gëzohen nga investitorët e huaj, atëherë a nuk kupton kjo automatikisht që edhe investitorët vendor do ta kenë trajtimin e njëjtë? Pastaj këtu te definimi e asaj se çka konsiderohet investimi i hujit, çka konsiderohet person i hujit, shihet që ka potencial të përjashtohen një numër i madh i shqiptarëve që jetojnë jashtë, po i mergohet shqiptarët, të cilët mund të ta kenë shtetësinë e Kosovës, dhe këtu pyetja ime për qeverinë është një investim që mund të vijë nga një shqiptar që jeton jashtë dhe i cili e ka edhe shtetësinë e Kosovës. A do konsiderohet investim i huaj apo investim vendor? Për shkak se kjo është një çështje që duhet të trajtohet dhe të dihet se çfarë pozicioni do ta kenë këta persona apo këto raste. Këtu thuhet që Kosova në nenin 3.ne, Kosova do të ofron trajtim të drejtë dhe të barabartë investitorëve të huaj dhe investimeve të tyre në Kosovë. Pra këtu nuk kuptohet se ky lloj trajtimi do të jetë i barabartë për të gjithë ata investitorë pavarësisht se prej nga vijnë, por njëkohësisht mund të kuptohet se ka të bëjë edhe me trajtimin e barabartë që do ta kenë me investitorët e vendit. Mirë po, në këtë rast nuk ka këtu pastaj asnjë referencë se çfarë trajtimi do ta kenë investitorët e vendit. Pra thuhet që privilegjet do t'i gëzojnë investitorët e huaj në tër tekstin e ligjit, ndërkohë që investitorët e vendit nuk mbulohen nga ky ligj. Pastaj te mos diskriminimi është një njën tjetër që është problematik, është pika ose paragrafi 2 i këtij njëni, ku thuhet që pa parashikim dhe marrëveshje reciproke ndërkombëtare apo me të cilat Kosova obligohet, do të jetë e paligjshme për Kosovën të diskriminojë në çfarëdo mënyrë investitorët e huaj në bazë të shtetësisë, origjinës, vendbanimit, vendit të themelimit të afarizmit ose kontrollit. Por kjo është problematike duke e pasur parasysh rrethana të veçanta në të cilat ekziston Kosova. Dhe kjo do të jetë në sigurisht se do duhet të ishte problematike edhe për secilin shtet tjetër, meqense dihet që në marrëdhëniet ndërkombëtare asnjë shtet nuk i ka marrëdhëniet njëjtë të mira apo njëjtë të këqija me të gjitha shtetet. Por asnjë shtet nuk i ka të gjithë miq e as nuk i ka të gjithë armiq. Dhe në këtë drejtim, a nuk është e drejtë elementare që të diskriminojmë ata që na diskriminojnë, për shkak se ky ligj neve na e ndalon që të diskriminojmë ata të cilët na diskriminojnë ne si shtet, na diskriminojnë ne si popull, na diskriminojnë ne si ekonomi, na diskriminojnë ne si potencial prodhues. Ne mendoj se kjo duke u nisur nga një parim i barazisë, në fakt e vendos Kosovën në një pozitë pa barazie me tjerët, duke pasur parasysh që Kosova po ja hes të drejtën vetës me këtë nend që të diskriminoj ata që ose sillen armiqësisht ndaj Kosovës ose diskriminojnë Kosovën për arsye të ndryshme. Të investimet e huaja direkte, të cilat janë bërë një lloj mantre e zhvillimeve ekonomike globale deri në kohën e krizës financiare, pra deri në vitin 2008, kur ka filluar një lloj debati tjetër për sa i përket zhvillimit ekonomik veçanërisht të vendeve në zhvillim, mund të edhe kritikët i kanë evidentuar katër probleme kryesore që mund të lindin nga këto, po që se nuk rregullohen prapë po fa. Pra problemi i parë është që e kanë identifikuar kritikët se këto ndërmarje, këto korporata, të them ashtu, të cilat investojnë në për vende të tjera, zakonisht e transferojnë një teknologji të dalë nga përdorimi ose të papërshtatshme për vendin, dhe në këtë mënyrë e më shumë i sjellin kokçari ekonomisë së vendit sesa që përmirësojnë ndonjë gjë, dhe këtë transferim të teknologjisë ata zakonisht e bëjnë në çmime shumë të larta. Problemi i dytë është që këto kompani pra ushtrojnë një monopol
ose fuqisë monopoli shumë të madhe ndaj secilit prodhim tjetër vendor, për shkak se dihet që kompanitë që investojnë edhe nëpër vende të tjera janë kompanitë që fuqinë e kapitalit për zhvillimin teknologjik e kanë shumë më të madhe sa që mund ta ketë vendi pranues i këtyre investimeve, dhe në këtë drejtim këto kompani pastaj i përjashtojnë nga mundësia në investim në sektorët të caktuar edhe ata persona vendorë që janë të interesuar për një çështje tillë. E treta është që këto kompani zakonisht përfshihen në praktikën e asaj që quhet çmimi i transferit për brenda po kompanive të tyre si motra apo degëve të tyre mes vendeve të ndryshme, gjë që u amundson atyre shmangin nga tatimet për shkak se zakonisht për të rritur përfitimet e tyre dhe për ta përmirësuar balancin financiar, ato i deklarojnë veprimtari me humbje në prato vende ku tatimet janë më të larta dhe deklarojnë veprimtarinë me profitet më të në ato vende ku tatimet janë më të ulta për të ikur kështu tatimeve në për vende. Kështu që këto lloj investime e kanë mundësinë që edhe në aspektin e tatimeve që mund t'i vjedh një vend nga to nuk ose rrezikon që mos ta ketë mundësinë për një çështje të tillë, duke e pas parasysh, më thonë, mënyrën edhe mekanizmat që i rregullon këto investime. Dhe e katërta, edhe një problem shtesë që është identifikuar është që këto kompani pastaj veçanërisht në vendet e vogla siç është Kosova, duke pasur parasysh fuqinë financiare që ato e kanë, mund të kenë ndikim shumë të madh në zhvillimet politike në vend dhe mund të kenë shumë zhvillim shumë të madh madje në destabilizimin e qeverive të cilat nuk u shkojnë atyre pas shtatit. Pra këto janë probleme të cilat mund të rrjedhin nga investimet e huaja direkte, po se ato rregullohen ose nuk rregullohen siç është rasti me Kosovën, siç është paraqitur me këtë ligj, pra ku thritet për një mosrregullim të skajshëm të tyre dhe për një duar lëshmëri të tyre të skajshme. Në ligjin cilin po flasim, në nenin 9, pa të konvertimi valutës dhe transferimet e garantuara, mundësohet pikërisht kjo cilin e përmenda. Pra në këtë nen shihet qartë që në fakt qeveria e Kosovës posicionon që tu lëj në diskrecionin e plot dhe në lirinë e plot këtyre kompanive që të bëjnë çfarë do transferi, qoftë profiteve, qoftë mjeteve tjera financiare që ato kanë gjeneruar ata në Kosovë, në çfarë do forme dhe pa kufar kontrolli. Dhe kjo mendoj që paraqet një rrezik shumë të madh edhe për sistemin financiar të Kosovës, për shkak se këto kompani do ta kenë mundësinë që në çfarë do forme dhe në çfarë do kohe, përmes vendimeve të veta dhe përmes transfereve të veta, që ta rregullojnë apo ta ndryshojnë rrënjësisht nivelin, sasinë e parave të cilat janë të pranueshme në tregun e Kosovës, dhe kështu ta kenë një kontroll shumë të rrezikshëm mendojnë për mbi financat e Kosovës dhe për mbi natyrisht stabilitetin ekonomik të Kosovës, duke pasur parasysh rëndësinë që financat kanë në këtë vend. Pra në një farë mënyre, këto kompani me këtë ligj, investimet e huaja do ta kenë kontroll edhe Bankën Qendrore të Kosovës, për shkak se do ta bëjnë Bankën Qendrore të Kosovës si garantues i qëndrueshmërisë financiare të Kosovës në një farë mënyrë të panevojshme dhe impotente. Pastaj në të njëjtin nën shihet që edhe te procedurat e konvertimit nga njëra valutë në tjetrën të lirisë të cila po ashtu garantohet të investimeve të huaja, në fakt i abort një pjesë të konsiderueshme të rrezikut të konvertimit apo ndryshimit në vlerën e konvertimit të këtyre valutave ose mes këtyre valutave, rrezik ky që do të abort ekonomia e Kosovës, duke pas parasysh që kompanitë apo investimet e huaja direkte janë të lira plotësisht nga në kryerjen e këtyre shërbimeve. Të nenin 11, po ashtu e kemi një nen i cili në farë mënyre ja mvesh disa përgjegjësi Kosovës, të cilat madje nuk do duhet i bartë Kosova, të garantimi investimeve dhe kompenzimit që bëhet për to në rast në konfliktit armatosë dhe trazira qytetare, dhe të thuhet që edhe në rast luftë dhe në rast të çfarë do trazire, pra investitorët do të kompenzohen, duke pasur parasysh që Kosova është aktualisht një vend që nuk ka ushtri për të mbrojtur, meqense nuk është lejuar e drejta për të pasur ushtri, dhe njëkohësisht pastaj kërkohet nga Kosova që ta bartë përgjegjësinë që lufta e mundshme ose sulmi nga jashtë i mundshëm dhe dëmtimi që ai mund t'i bëj investimeve ta bartë Kosova. Pra kjo mendoj që është absolutisht e padrejtë, për shkak se në njërin anë ne nuk po lejohemi të mbrojmë, ndërsa në anën tjetër po kërkohemi që pavësia jonë për të mbrojtur këto investime të kompenzohet nga ne. Dhe po ashtu thuhet që në paragrafin 2.2.1
përvecimit të një aspon rastet kur kompenzohen është edhe përvecimi një aset nga një autoritet publik zyrtar apo shërbyrës civil e një autoriteti publik ose ndonjë falënderit edhe një minutë vetëm për sa për të shtuar edhe fundin më thonë të kësaj përgjithsisht duhet ta ceki që natyrisht që investimet e huaja mund të jenë edhe thash në fillim mund të jenë të dobishme dhe do të ishin të mirëseardhme në Kosovë por një gjë do ta kemi të qartë në njërin anë investimet e huaja nuk e gjenerojnë zhvillimin ato zakonisht shkojnë në vendet të cilat tashmë kanë filluar zhvillimin dhe ky zhvillim paraqitet sikur në rritjen ekonomike po ashtu edhe në rritjen e aseteve fizike të prekshme siç janë infrastruktura e tjera dhe në anën tjetër jo secili investim i huaj apo vendor mund të jetë i dobishëm për mirëqenien shoqërore dhe ne duhet të kemi politika në Kosovë të cilat bazohen në këto dyja pra që lën lirinë e domosdoshme në tretmi, por njëkohësisht përmes rregullimit dhe kontrollit nga institucionet publike ta garantojnë që rritja ekonomike dhe përfitimet ekonomike të përkthehen edhe në mirëqenie të qytetarëve. Ky ligj nuk duket se e garanton këtë, rrjedhimisht lëvizja e vendosjes nuk do ta votoj ligjin.